întrebare calitate, aș vrea să-ți cadă soară. Deci, la doi de tine. Suela trea fiale în portofolor. Măsuese, ne protecțin de noi de ti. Măsuam să ai cotri, e mă shumë fjalin dhe se ka mirje, gjerën dhe përfundimi. Shumë mirë, të jo. Măsuese, a venita së murë dhe po ka dhimbje shumë. A venita dhe shërën fatës uj. Măsuese, a ka dërgojnë në shtepi? Of, măsuese, bra. Kam shumë zim, isha tek mjeku, për nëna nuk ishte parati mi blim të ilaqet. Nuk disha ta mundi me zimin dhe edhe kështu shumë e zimu në shkollë. Adelita, ti mos e mera kos, ta i do të dërgoj në shtëpi, do të pushosh disa ditë dhe do të kaloj.
dashuria ime, ti e vetë mja që kam një jetën time, të lutem zgjohu, kthjellu. O Zot, me fuqi, me pëndim, me vullnet, që bia ime të shërohet sa më shpejt. Kemi si e bëra të duara, robat e disa ushqime. Mërdita zonë, unë jam doktoresha Alda dhe erdha të shëroj vajzën tuaj, tani po kontrolloj. O, zotë për temperaturë, u hapita shumë, është përvim, është shumë nxehtë, duhet t'ja vendos me një herë. Shpresoj që të shërohet sa më shpejt dhe të vazhdoj mësimet. Largohuni, largohuni, edhe unë dua të them diçka. Ne jemi në gjendje për çdo gjë dhe për çdo ilaç që ia blejmë Albenitës, vetëm që kjo të jetë në mesin tonë. Çdo gjë që duat të na lajmëroni neve, vetëm që kjo të dalë dhe të bëhet shoqja jonë e mbushtë. Shumë faleminderit. Unë nuk isha më shpresa që vajza ime do jetonte përsëri. Kjo është një anë shumë e mirë për ju. Shumë faleminderit.